Kalojmë tek njoftimet. Në një kohë që në seancën plenare zhvilloheshin debate të forta për shkak të refuzimit të një pasnjëshëm të kreut të qeverisë Edi Rama për të përgjigjur skandalit me ish-zyrtarin e lartë të FBI-s Charles McGonigal, deputetët e mazhurancës nuk janë shqetësuar. Deputeti Partisë Socialiste Eduard Schalzi është fotografuar teksa luan sha online gjatë seancës plenare të kësaj të enteje. Në foto dallohet qartë se Schalzi është në mes të lojës dhe vijon i pashqetësuar pavarësisht debateve. Përveç lojës së Schalzit, deputetët e Partisë Socialiste kanë filluar të votojnë edhe për kolegët e tyre që mungojnë në seancë. Siç shihet edhe nga pamjet, deputeti i Partisë Socialiste në qarkun e Fierit, Baftiar Zeqo, në momentin kur është hapur votimi, ka votuar elektronikisht edhe për emrin e tij, edhe për atë të kolegës Tatiana Piro.